Profesor, profesor, për të kaluar pak tek marrëdhëniet ndërkombëtare. Ne thamë Trump tashmë do të jetë jo vetëm zot absolut i Amerikës, duke qenë se ka një fitore dërmuese, por edhe i botës do të vendosen të gjitha fatet e botës tashmë. Si do të jetë marrëdhënia e Shteteve të Bashkuara me Rusin? Do të përfundojë lufta në Ukrainë? Ka shumë syresh që kanë komentuar ditët e fundit ekspertë të ndryshëm sigurie, por edhe ata që i njohin mirë çështjen ndërkombëtare, madje ka patur edhe shumë eksponent pranë Trump që e kanë konsideruar krimen si të vdekur, duke konsideruar që nëse Zelenski do të ketë pretendime mbi krimen, do të bëjë një gabim të pafalshëm, sepse tashmë Krimea ka vdekur. Nga ana tjetër thuhet se mund të ketë një marrëveshje për një zonë 20% të Ukrainës që do të çonte drejt paqes. Çfarë do të ndodhë realisht? Se këto janë të gjitha skenare që hidhen në media. Unë para pak ditësh kam botuar një shkrim në të cilën kam pasqyruar para zgjedhjeve natyrisht, kam pasqyruar mbi letër gjithë ato që e kanë sjell fryman brenda Amerikës që të vijë një president si Donald Trump. Mbase, bazuar në teorinë e egzistencializmit, sidomos të versionit të Jean-Paul Sartre-it që shpërfaqet me pyetjen se a thua esenca është ajo që përcakton egzistencën, apo egzistenca është ajo që përcakton esencen, duke dashur ta modifikoj me pyetjen se a thua fryma e krijuar viteve të fundit në Amerikë e solin një Donald Trump, një president siç është Donald Trump, apo Donald Trump ishte ai që me frymën e tij arriti ta vëjë Amerikën kështu që është dhe të vijë pastaj president i saj. Marr në përgjithësi. Ka kohë që këshilltarët e tij, mbase edhe një nga këshilltarët kryesor të Bill Clinton, pati shkruar, kam cekur në atë shkrim, që thonë se mos të ngacmohet ariu polar, sepse kumbimet e tragedive dhe të këqijave që mund të dalin si rezultat i ngacmimit të ariu polar, do të prekin jo vetëm teritorin për rreth Rusisë, jo vetëm Evropën, por gjithë botën. Dhe me sa duket ashtu po del. Shikuan nga kjo perspektivë, mendoj unë se kur unë e di kështu, si mos ta di Donald Trump, shikuan nga kjo perspektivë, Donald Trump, sidomos në përmes zëvendës presidentit të ti, për gjatë fushatës që nga koha kur ai u emrua që të jetë zëvend, që të kandidoj për zëvendës president, vance, ai në mënyrë të vazhdueshme në fjalimet e tij pati deklaruar mbas edhe vetë Trump se duhet të ndalet lufta në Ukrainë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës duhet të ndalin furnizimet dhe pjesëmarrjen dosido në këtë luftë të pakuptim dhe shkatrimtare, e cila është e pamundur, vetë vanë se thot, është e pamundur të fitohet në Birusin me politikat dhe strategjit e përdorat të deritanishme. Profesor, më lejo, profesor. Unë mendoj se, urnadi? Po, më lejo edhe të korrigjoj veten në këtë rast, këshilltari Trump ka deklaruar tekstualisht, Krimea është zhdukur. Pra, unë në thash Krimea ka vdekur, Krimea është zhdukur dhe ka njoftuar se administrata e re do të fokusohet në arritjen e paqes në Ukrainë, në vend që të lejojë Ukraina si të kthejnë territoret e pushtuara nga Rusia. Krimea është pushtuar, pra nuk po e vazhdoj aty ku isha, drejt për drejtën e pyetjes tuaj, Krimea është pushtuar në vitin 2014. Pa. Dhe ky është fillimi i invazionit nga perspektiva perëndimore i invazionit rus drejt Evropës, ndërsa nga perspektiva lindore rusokine, ishte hapi më i domosdoshëm për të bërë Rusia që të mbroj teritorin e vetë nga zgjerimi eventual i NATO-s drejt kopive të saj. Në Gjorgji,
në Ukrainë dhe pse jo edhe në vendet e tjera. U pa më pastaj, si që dihet historikisht, se një ndër problemet kryesore sa i përket NATO-s, ose një ndër pikat më nevralgjike dhe më të rrezikshme për Rusinë, nga perspektiva e NATO-s është pikërisht të qenurit e Polonis brenda NATO-s, nga ku raketat e ndryshme amerikane mund të godasin Moskën dhe kryeqendra tjera ruse me lehtësi. Nëse Ukraina do të antarsohej në NATO, nga perspektiva ruse, natyrisht se armiku historik i Rusis që është NATO do të ishte në kufijt e saj dhe një problem potencial. Prandaj, Rusia, përveç frikës nga zgjerimi i NATO-s, ajo e pa se vendet perëndimore po punojnë fuqishëm që ta largojnë detin e zi nga duart e Rusis, det ky me një rëndësi të madhe strategjike, nga portet e të cilit mbi 20% e mallrave botnore transportoheshin ardhje vajtje, nga Azia në Evropë dhe nga Evropa në Azi, duke i përdorur ngushtica turke të Bosforit dhe Dardaneleve, më pastaj detin Marmara dhe duke ulquar në detin Mezdhe, dhe e treta u pa, e pa Rusia se pa një intervenim për rreth kufive dhe brigjeve të detit të zi, filluar nga Krimea, është e pamundur të mbrohet e ardhmja ruse. Nga perspektiva e tanishme, nëse e shikojmë problemin e Krimes, i shikojmë përparimet e ushtrisë ruse, me gjithë shkatërimet maramense në historinë e saj, me gjithë humbjen e mbi 600.000 ushtarve të deri tanishëm rusë, si pas raporteve perëndimore, dhe afër 400.000 ushtarë të Ukrainës që i bie mbi 1 milion, me gjithë shkatëri ose dëmtimin e skajshëm të ekonomisë të dy vendeve, shihet se Rusia në bazë të deklaratave të zyrtarve të lartë dhe të Putinit është jetike dhe frymë e fundit për të ardhmen e Rusisë çështjen e Ukrainës, e fillimisht natyrisht edhe çështjen e Krimes. Prandaj, pardje nga Soçi, presidenti rus Putin e bëri me dije gojarisht dhe tekstualisht Trumpin se Rusia refuzon çfarëdo lloj presioni mbi Rusinë në luftën e Ukrainës. Ai, me gjithë që e uroi Trumpin për fitoren e tij, bëri me dije se në Ukrainë po luftohet për rendin e ri botëror. Fjalësh tekstual i Putin se Rusia në Ukrainë po lufton për ndryshimin e këti rendi botëror dhe ardhen e një të riu. Qëfar dënë të thët ardhja e rendi të ri botëror? Majtja në nduar dhe në kontrol detin e zi, futjen e Rusis dhe Kines si partner në ndarjen e interesave të botës dhe këthimin e botës nga një polariteti në dy polaritet apo multipolaritet. Në mënyrë që edhe BRICS-i, vendet antare të BRICS-it, të jenë pjesëmarrëse në të mirat materiale dhe strategjike të botës. Për këtë arsye, profesor, duke qenë se nuk e kemi kohën, është me rëndësi kjo të lutem. Duke e ditur SBA-ja Washingtoni zyrtar se një moment i këtill do të vijë një ditë ku Rusia do të bashkëpunoj me Kinën kunder interesave amerikane, me gjithë që Kina i ka interesat e posaçme dhe pret si dhelpra të përfitoj diçka nga kacafytja e Rusis me perëndimin, me gjithë që SBA-ja, duke e ditur këtë korrelacion kinez-rus, ka shkuar dhe vazhdimisht e ka mbështetur Indin që të jetë një çekan i fort mbi kokën
kineze, eventualisht nëse Kina hap ndo një front ekonomik dhe ushtara kundër Kines. Dhe që kanin tjetër, Pakistanin, mbi kokën e Indis, nëse India eventualisht i bashkangjitet radhëve të Kines dhe Rusis, e që ju bashkangjit me rastin e BRICS. Dhe shumë shkurt, jemi në limitet e kohës, profesor, kisha përgatitur një mori temash për të diskutuar me ju, por nuk na premton koha, do doja të dija ndikimin në Kosovë dhe situatën politike në Serbi, duke qënë se Beogradi zyrtar është në kaos të paktën në këto momente, sidomos pas incidentit të disa ditëve më parë ku humbën në jetën 8 qytetar serb. Dhe mbi të gjitha do të përfitojë Rusia për të hapur një konflikt të ri në Ballkan, nisur pikërisht nga Kosova. Shumë shkurt, profesor. Me që nuk kemi ko, edhe une shumë shkurt, por në mënyrë të përgjithsuar, pa undal në detajet e pyetjes suaj mjaft të thellë të cilën e parashtrua. Unë e kam teorinë time të bazuar në leximin e historisë së marrëdhënieve evropiano-amerikane. Kjo teori e imja e zhvilluar përgjatë leximit të kësaj teorie, të kësaj historie të marrëdhënieve amerikano-evropiane konsiston në vullnetin amerikan që Evropa të jetë e këtil, të mos jetë në gjendje të zgjidh problemet e brendshme, mbase të krijohen herëherë probleme që ajo të mos e ketë fuqinë e mjaftueshme që të bëhet një aleat eventual i Rusisë kundër interesave afatgjate amerikane në kontinentin e Evropës. Kosovën pra e shoh si një produkt i kësaj filozofie politike të marrëdhënieve të këtyre dy entiteteve. Jam mëse i bindun, zonja Fiori, se po të dëshiron të Washingtoni zyrtar, problemin e Kosovës do të zëhte për më pak se 24 orë. Nëse Trump e përdor numrin 24 orë për zgjidhjen e problemit të Ukrainës që është në luftë me një superfuqi botërore, si nuk do të mund të zgjidhte problemin e veriut të Kosovës. Të Kosovës në konflikt me Serbinë spaku 100 herë më lehtë dhe më shumë. Prandaj, unë mendoj, duke e përfunduar, zonjën nderuar, unë mendoj se konflikt serios nuk do të ketë në Ballkan, asnjëherë nuk i kam pranuar apo parë të arsyeshme teoritë konspirative të çmendura, shumëherë neverice, që nxisnin dhe që mbjellin në shpirta shqiptar frikë të vazhdueshme nga lufta, po fillon sot, po fillon nesër në Ballkan. Larg të gjitha këtyre teorive konspirative, aq më shumë me ardhjen e Trump tani më në shtëpinë e bardhë, mundësia për një luftë frontale midis Serbisë dhe Kosovës është shumë larg, as larg sa as që mund të imagjinohet. Pra ka zero shanse. Kosova është një pikë shumë e rëndësishme strategjike për interesa afatmesme dhe afatgjata të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Evropë. Mbi 450 baza ushtarake SBA-ja i ka në përbot. Tri më kryesorët i ka. Ndër ato tri është Bonstil në Kosovë. Dhe si do të mund të imaginohe një guxim i çmendur i Serbisë apo i Rusisë të krijoj një front të ri, front të drejt për drejt, luftarak, ushtarak me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Profesor, ju falenderoj shumë për lidhjen dhe për gjitha opinionet që ndatë me ne. Kënaqësi gjithmonë biseda me ju. Gjithashtu, ju falenderoj. Jemi pritur për erë në breaking, ju uroj një javë të mbarë, kalojmë në publicitet.